Lazim Destani kujton në dhe ai Elliot Engel, mik i shquar i shqiptarëve, një zë i pazëvendësueshëm. Filantropi dhe biznesmeni Lazim Destani ka reaguar për ndarjen nga jeta të ish kongresmenit amerikan Elliot Engel, duke e cilësuar atë si një mik të veçantë të shqiptarëve dhe një mbështetës të palodhur të çështjes kombëtare. Në mesazhin e tij, Destani thekson se lidhja me Engel ka qenë e hershme dhe vazhdueshme ndër vite, duke kujtuar takimet e shumta, vlerësimet në thellë që kishte për historinë e identitetit shqiptar. Miku im, kongresisti Elliot Engel, por dhe mik i gjithë shqiptarëve e njëa prej dekadash, e kemi vizituar dhe na ka vizituar dhe gjithmonë ishte mbreslënës njohuria e tij e gjerë për trungun dhe rrënjët shqiptare, shprehet ai. Lazim Destani në vizon se ndikimi i Engel ka qenë i jashtëzakonshëm dhe se kontributi i tij do mbetet i përhershëm në historinë shqiptare. Padyshim do t'i mungojë shumë kauzës shqiptare në botë, por trashëgimia që ka lënë do të jetojë gjithmonë në histori dhe në vepër, thuhet më tej në reagim.